Louis Eli dit më akuzën për atë dikrastën, lekët e fitore sa jefeve të prentëve nuk i mora kur, ato u blenë frustrada nga produksioni këti spektakli. Si rrën herë ose më sakë për të pakten herë, Louis Eli është ullur dhe ka folur për jetën e ti private, si edhe momente që ka jetuar në karrierën e ti, pa debate, pa ironi, vetëm pak shaka dhe kujtime nga e shkuara. Gjetë rëfimin si të mos e cekta të pjesë të jetës e i kaloi, tek pjesa me e famshme t'i jetë dhe së printës, ku ka qenë konkurendër shpallur fituës i ati edicioni, me e di krasën në krye të këti emisioni si dhe producent. Mes emocioneve se si u shpallë fituës, Luizi tha ndër të tjera edhe që bëm me të shmimin e marë. Ka që ndër momentet më të bukura të jetës ime, isha shumë i ri, 20 vjeç. Unë vija nga Shkodra, ndërka që konkurentja tjetër në final ishte nga Tirana. Pallati Kongresëve ishte i mbushur i tërë me fansat e saj nga Tirana dhe ka qenë shumë emocionuese për mua, madje jemi ngacmuar edhe me Adin për këtë fakt. Në momentin final, kur po thuaj fituesi dhe u tha emri i mund t'jesh kam shtangur nga emocionet dhe nuk e mora vesh se kisha fituar, madje pyesja njerëzit ku shfitoi. Sa për çmimin të daltes çmimit, çmimi i parë merrte 10.000 euro, një uftim të shift në Antalya dhe 3 muaj në Cambridge, por çfarë mora? Asgjë, absolutisht asgjë. Blin makina fër strada Adi me shok, se e kishte patentën. Nuk mund të flas më tepër pasi kemi qenë në gjyqje, asgjë nuk ka ndodhur që për asnjë kohë, kështu që për mua është një punë e mbyllur. Tha Luizi për eksperiencën dhe fitoren e tij të hetheve, ndërka që shpreu edhe mirë njohen për disa nga pjestarët e juris me një krye mjeshtrin e Mas Saraci që thasne më ndimoj që të bëja dhe disa këngë e madje vetëm 2 vite më pas me këngën e këti të fundit të fitoja festivalin e këngës dhe të shkoja në Eurovision.